Shpinja kanë thonë një herë, besan, sa ba kanë njërë, në automati kanë shuhë e dyrëve, t'il një jeshtë. Ne kanë qitë për jeshtë, a krejtë, burët ne kanë ta veqë, ka veqë. Burët i kanë qitë sa kokë, a kanë krisë push ku ku, sa shumë mundë. Neve ne kanë kontrol të kërë. Kër kanë dorë së kohi, së kohi, thënë së kohi goshit. Ka gjamia, kajtë po më thërë gjenazët, veç ka një plafi kështin qitë. Për sipër, edhe herë të poshtë. Dhe shpresojmë se një ditë se paku të kemi eshtra në varët e hapura, gjithësisht të rezervuara për ta.